Tensioni lart fetar në Izrael, futja e forcave të policisë izraelite brenda mjediseve të kompleksit të Xhamis Al-Aqsa në Jeruzalemin lindor, ka shkaktuar përplasje forta mes tyre dhe besimtarve sipas raporteve më të fundit. Dhjetra njerëz u mblodhën në vendngjarje ndërsa palestinezët hodhën gurë dhe fishek zjarre drejt policëve, raporton media izraelite UNET. Përplasjet e ngjashme kanë ndodhur edhe në fund të muajit korrik. Xhamia Al-Aqsa është një prej vendeve të shenjta të fesë islame dhe ndodhet brenda tempullit të Malit apo Haram al-Sharif, i cili nderohet edhe nga hebrejt. Kompleksi i shenjtë është burim tensionesh fetare dhe politike mes izraelitëve dhe palestinezëve duke u kthyer në një pikë të nxehtë dhunë prej kohësh. Tensionet janë përshkallëzuar që kur ministri izraelit i mbrojtjes Moshe Yalon ndaloi gjatë javës kaluar dy grupe muslimanësh të cilët u përballën me vizitorët hebrejë në mjediset e vendit të shenjtë. Shqetësimet vijnë vetëm pak orë përpara nisjes së vitit të ri hebraik Rosh Hashana, që nis me perëndimin e diellit të dielën dhe vazhdon deri pas ditën e së martës.